Krynë punë mileti punë të veta në emër tem. Krynë punë të veta mileti në emër tem. Qa ka me ba une? Luan të tova. Hajde se më na çare trapin edhe ti. E, hajde, ne, hajde tonë, s'jam tu shku kërkun unë. Në punë të mija. Hajde tonë, hajde tonë. Që qem, taksist Uber unë? Po, po, që të thonë, shok se s'kam hakasila se një. Hajde tonë, thot tjetër. Pse, oja, jam taksist unë, hajde të ti, hajde të ti. Po kush i dërgoj ato? Po ku di unë vlla kush i dërgoj vlla? Kanë punë të veta, kanë shku për shërbit vet, a kanë problemet me ta. Ku di unë vlla, nëse ka çu kozaku. Po jo, më s'kam pas ndonjë probleme me atë. Po bje fjala o vlla, nëse ke çu ti dhe i thu thuj, këtë fala për Aronin. Jo, jo, bish, unë s'merrem me këto gjona. Rebel, ore mora shembull, se he mos u tut të se tu shku në burg, jo. Si s'ke. Po në në motrë unë burg shkot nuk shkoj. O kusha, mund ta bëjnë kush duan, unë unë fola edhe me Nebin. Jo, jo, mund ta bëjnë, pa po më vllai, ajo nuk Po diskutohet. shka, po kozak, unë du me të ra ty për të zot, se unë kam dashamije për atë zot. Edhe i thëm dikuj, bjeri kozakut edhe tu i ketë fala nga X-i. Po. Edhe unë rrinë qetë. Qa ka ndodhë? Nebia, vllai, Nebia. Po sa api Po, pra e, vitin gjanë se që ka kanë dalë, gjoshin a? mjerë, po. O, më veni natë se përmenet emri jem, o shok. Po mi më letë përmenet i qimshë nënën, po se O, s'ka shok, në po, gjë, po si. A kanë thy ton autostradën, Po mi më ata do ta shohin video në burr, se ti e të bë sikur s'do ta bëjë shohin video në burr. A ka dalë burr. Hape ta shohim mirë çka ka thënë. Pa dalë pra të thonë për Jaronit të ki. Po mi pra hape ta shohim mirë çka Po, se thonë. kam mërë videon për zotin në Instagram, s'kam. Ora çka ka Telefon fol tjetër- ai në YouTube, o vlla, çka ka fol ai. Po në se YouTube? kam pra se se kam hap telefonin e la i ri, vetëm YouTube ka, nuk ka Instagram as sen. YouTube pra është burr. Hmm? Në Jo, YouTube s'është. është. Nuk ka, ka dalë veç në Facebook e në Instagram, s'kom pa tjetër punë. Ata fusim në bin live. Jo, po. Fute, fute në binë. O në Fute në bin. binë. E tham, son fola në WhatsApp me të, e thashë shokun s'kom hakasile. Thirrni në bin. Zoti në bi, apo o Janeza, ma kthe këtë lojë, shtat lule, o Janeza. Ta lidh zhivën, o Aron. Ta lidh zhivën. Po hallën e zhiva be kam. Liridona Veseli e ka nxjerr, shkruje. Mu po më lidhin durt, jo zhivën. Që është ajo gazetare idiote që jep intervista? Po ti gazetare idiote, mos merr intervista ti pa pas prova, ço? Keshmani o të rë, rretulli me shpatat e lagja. A gazetare është një e lop? Përshëndetje Berber profesional. Po ikmë burse s'kena punë mu marrë me Gucci, në buleni Gucci në atë vetëm. Sa ka ajo? Ja, a gjena, a rrit në halë, për pa lejës. Unë me ka luksa, shpërndani live-in. O kushe, sa shpia ime boki burzulykën, vdek familje. Ajo, sa lek banë ajo? 120.000. Euro? Po. Apo lek? 120.000 euro. Okej. Në gëzër. Faleminderit o kushe. O gëzër. Tek bërzilik pra. e, thot çuna ro. Unë do vetëm. A, unë fal, se pas kam po. 150 euro thot njoni. Pa mirë më zemra vllai, ti ke menimin tat ç'a them. Pa jo e bërë të gëzash e vasë një atë haka mund kam hallë, mund të mësit probleme për zotin e ma pa pas, oj pa fajshë më, Po e ke pa kush e një... pas kish laçi të hape jera të më bu. Nuk S'është kam vartja më prapë mafia. zoti, jo vlla, s'kam telefon tjetër sa i pa hapur. Mafia e ka të varën, qa varsën e vetë. Po shok jam të punë njerëzit në emër tam kot o kot. Qi të rëpt. Jam të kryj punë njerëzit në emër tam kot. Hape pra jera, bur ta shohim. Nuk kam për zotin, nuk kam as si dhojë senit të telefoni i ri. Se mi kanë marrë policia krejt para 3 nesh, a dit? Para javë, gati. Kush bë 4000 euro? Kjo bë 4000 euro. Po ikë vllai se nuk është nga ato si menon ti e burr. Po ikë vllai se është tjetër kategori vllai. TikTok e ka Liridona Veseli. Po shkon kjo gazetara i thot Po vetë. hape më herë ta shohim Aron o Po burr. ti sora ha shqip se s'kam asistent telefon. Prit, Ore në TikTok- YouTube o vlla. Në YouTube. TikTok kam. Liridona si ka? Veseli. Shkon kjo gazetare? Po. The Bluetooth device is ready to pair. O, Po vllai bën 120.000 euro ky burzulyko për kokën e denaros, o vlla se s'u rrejë, se s'jam rrotkari me u rrejt. Vazhdoj bëj për kokë denaros, ju s'besoni çiarët. Ik se s'u kam rrejt në herë. Po po i ku jo borse ke për veti se na fiksova o vlla. O Janeta, po ta lidhi zhivën o Aron. Ta lidh, ta lidh. Alozi me avionër. Dy loj avion.